Në këtë rast, ku nuk e pranon shteti pal, pra janë kthyer nga na Tajvani dhe na Kina në Mosgaboj, dy anije me kontenerët e caktuar, me pretendimin se janë mbetje të rrezikshme, përkufizimi i konventës së Bazelit të shky, që jemi në kushtin e trafiku të mbetjeve të rrezikshme. Ky është trafiki i mbetjeve të rrezikshme, konventa e Bazelit të përsakton në mënyrë shumë të qartë, fillon që të parimet e përgjithshme, neni 4, neni 5, dhe shkojmë te neni 9 në mënyrë specifike, thot, edhe nëse nuk e informon palën, pra pala këtu shqiptare, fut subjektin privat, po edhe ministrin që është përgjegjës drejt për drejt, sepse jep ajo autorizimin për tranzitimin e mbetjeve, në momentin që ti nuk e ke informuar, pra palën atje, po edhe në momentin që ti ke falsifikuar dokumentat, pra kjo është mbetje jo e rrezikshme, dhe ti, po kjo është mbetje rrezikshme, dhe ti ke përkufizuar si mbetje jo të rrezikshme, edhe falsifikimi në rastin konkret futet te koncepti trafikimit të mbetjeve të mbetjeve dhe mbetjeve të rrezikshme. Që thuhet trafikim. Që disa vende nuk e kanë pranuar, e ke lexuar këtë informacionin nëse ka arritur ta tarish të kuptosh pak më shumë, thuhet që ishin dërguar në vende të tjera, vende të tjera nuk e kanë pranuar, dhe cila alternativa e fundit me sa duket është Shqipëria. Konventa e Bazelit ka gati 190 vende kanë aderuar gjitha pothuajse në mënyrë të plot. Një nga fushat e pastrimit parave apo të krimit organizuar, në të cilën edhe vetë konventa e Bazelit e përshkruan qartë që trafiku i mbetjeve zakonisht kryhet nëpërmjet grupeve të krimit organizuar. Nuk mund ta kryhet trafikun e mbetjeve në rastin konkret, se do t'i shohim edhe pretendimet më tej të palve, vetëm një person apo një grup apo dy persona. Ktu në mes kemi të bëjmë me institucionet. Ktu ka pasur kundër deklarata të ministrit të energjetikës dhe transportit, ministrit mjedisit, të cilat nuk kryqëzohen, dikush ja ka dhënë fajin Kosovës, dikush ja ka dhënë fajin subjektit privat për përcaktimin e kategorisë së mbetjeve, po edhe për autorizimin për të kaluar mbetjet jashtë. Kush e ka fajin sipas jush? Institucionet shqiptare kanë. E para njëherë duke filluar. Dhe kush duhet të kaloj? Vetëm për të dhënë një serim për ata cilët po na ndjekin. Ligji që këto mbetje të apo të relata mbetjesh toksike industriale, si duhet që e kanë marrë dhe emërtimin që ju e quani trafikim sipas edhe konventës së Bazelit. Po pra, ju e citoni si trafikim në bazë të asaj çfarë ka thënë edhe konventa e Bazelit. Që të vinë në Shqipëri, nga ku duhet të kalojnë dhe nga kush duhet ta marrin dritën një shile, si funksionon ardhja e tyre në vendin tonë? Kërkesa njëherë në radhë të parë, qoftë e një institucioni privat apo publik, për të çuar mbetje në një shtet palë të konventës, e para njëherë duhet informojnë palën pritse, Kinën, Tajvanin apo vendin tjetër. Në rastin tonë është Shqipëria. Në rastin tonë nuk është informuar pala në mënyrën e saktë. Pra edhe kur është gënjur, edhe kur janë falsifikuar dokumentat, sipas palëve që pretendojnë, edhe në rastin e aktual është veprimi palishëm. Pse kush nuk është informuar sipas jush? Po pse?